Faleminderit zotit Dervishi për sinqeritetin. Në këtë sallë në 10 maj, pra disa muaj më herët, ne patëm mundësi bashkë me Këshillin e Evropës në Gjykatën Evropiane e Drejtave të Strasburgut, zoti Darjan Pavli, i ftuar dhe që referoi në këtë konferencë të rëndësishme, ne nuk mundemi dhe jo Gjykata Evropiane e Drejtave të Njeriut ta kërkoj shkakun objektiv tek proceset të ndërmjetme, siç mund të jetë për fjalë vjen procesi vettingut apo pamundësia e shkollës magistraturës për prodhuar në kohë gjyqtar të nevojshëm. Dhe jo të mund t'i shkarkohet në shpatulla kjo kosto qytetarve, të cilët me vonesat kanë koston e parë dhe ndoshta me dëmshpërblimet mund kenë përjedhoj koston e dytë. Janë kosto që duhet i prolongarit tashmë reformës, por unë jam dakord me ju. Sot do duhet, pra ne hapem një diskutim, kërkoj ndjes për stafi prezidentit Republikës, i cili me herët bashkë me të ne planizuam të bënim këtë aktivitet për shkak të një rrethane familjare të veçantë nuk mundi dot të ishte vetë pranishëm, shpresoj të kemi mundësi të mos e humbasim argumentin me të, edhe ai mos e humbas këtë argument të rëndësishëm të publikut shqiptar në prezidencialin e tij, të flasim mbi këtë çështje. Por unë dua të ftoj pa humbur kohë zotin Eduard Alimi, ish ministër i drejtësisë. Këtë material jashtëzakonisht të rëndësishëm, sepse fjalët e mëra e shkruar angelet, shifrat janë aty. Për ata që nuk më njohin, Gerti bëri një prezantim, unë doja të flisja edhe si ish nën kryetari i Komisionit të Reformës në drejtësi, para në atë kohë kërë kemi miratuar, dhe sigurisht jo nësisht nën kryetar, por edhe si një nga artuesit e këse reforme, dhe sigurisht do doja shumë që ky material i jotë Gerti mos ekziston të fare sot. Do doja të ekziston të fare. Do doja që këto shifrat mos ishin fare shumë. Do doja që në sot festonin, do doja që këshim dasën. Por do doja që këto të dhëna që juve thoni se janë është përkeqësim nga 1% deri në 78% si juve, doja që t'ishin të kundërta, se kanë kaluar 8 vjetë. Do doja shumë. Dhe besoj se vota ime dhe vota e qytetarëve shqiptarë, vota e gjitha tyre njerëzve që votuan, do donin që këtë ta këshim përmbysë, pra që t'ishin ndryshe. Pra që t'ishim 78% shumë keq, dhe të arrinim tek e keqja 1%. Ndoshta do konfuzova pak tek fjalët e parafolësve. Falenderoj zotin Metani për sinqeritetin e treguar, sepse është shumë e rëndësishme që në rrethana të tilla treguash edhe një sinqert mbi atë që ndodh aktualisht, dhe sinqeriteti janë shifrat. Dhe nuk e di juve i keni parë se u thaj që vendet edhe këtë problem e kanë dhe vendet shumë të moderna. I keni parë vendet moderne, se mos ndoshta edhe ne edhe jemi ke vendet moderne dhe nuk e dim, por mendoj që nuk është ashtu. Jam pak konfuz në lidhje me këtë, ndoshta mund na shpjegoni. Më vonë se jeni referuar vendet moderne, se mos vendet moderne janë kështu. Por mendoj që kjo situatë në gjykatën e apelit të jurisdiksionit të përgjithshëm ka ardhur, si juve e thoni, me drejt, pra nga lezimi drejt që i bëhet, për shkak të mos dëgjimit të zërave kritik lidhur me hartën e re gjyqësore për t'i përmbledhur të gjithë gjyqtarët e apeleve në një gjykatë. Dhe nuk ishte, dhe në fakt, e kam thënë për para, pse është kaq e vështirë për dëgjuar zërat kritik? Qëfar njohurish të posaçme do këshin dashur ekspertët për të kuptuar një gjë kaq të thjeshtë që e kupton dhe vajza ime 10 vjeç, që në një gjykatë që është bërë rinovimi i fundit para 10 vjetësh dhe ku ka 8 salla, ne duam të futim 78 gjyqtar. Pse është kaq e vështirë për ta kuptonin ekspertët më përpara këtë gjë? Kaq e vështirë ishte për ta kuptuar nga dhoma e avokatis kur e ngriti këtë shqetësim? Kaq e vështirë ishte për ta kuptuar para 2 vjetësh që të mos vinim këtu që 40.000 çështje nuk i shqyrtojnë dot 25 gjyqtar. Ishte e vështirë për ta kuptuar këtë gjë. Kur u tha, se mundet edhe mos na thonin, mund na i kishin thënë këtë gjë para kur un kam qenë, domun para 6 vitesh, e ndoshta s'mund ta kisha imagjinuar para 6 vitesh apo para 7 vitesh. Po ishte kaq e vështirë për ta kuptuar këtë gjë. Për të thënë, po priti dëgjojmë një herë. Po ndoshta ajo që kemi thënë juve që të kishim 3 gjykata apeli një herë, pastaj ti bënim për më vonë, se mund të kishe qenë më eficiente një gjë e tillë. Pse duhet ishte kaq e vështirë për dëgjuar zërat kritik? Këtë gjë unë nuk e kuptoj. Dhe në pjesën e përgjegjësmërisë që duhet marrin për situatën në të cilën jemi, ka një çështje që edhe unë dua ta them në veten time, pra sot me këtë pozicion që jam,
si avokat edhe si drejtuesi një fundacioni që merret me inkurajimin e studentëve të rinj, me cilën jam këtu, që është shumë e rëndësishme llogaridhënia. Pra, në një moment, një zyrtar, një shtetar duhet të jap llogari, duhet të ndihet llogaridhënës për situatën në të cilën ndodhet. Un bisedova pak më parë me Zorin, do të më tani dhe ishim shumë të sinqertë me njëri tjetrin për pjesën e llogaridhënies. Dhe ne jemi këtu për shkak të mos dëgjimit të zërave kritik në atë kohë. Prandaj jemi në këtë situatë. A mund të kthehemi mbrapa? S'mund të kthehemi dot mbrapa. Jam mbyllur gjykata, nuk kthehemi dot. Dhe mënyra se si duhet dalim. Ashtu si un shpresoj shumë që KLG-ja e re, që do të jetë në dhjetor, ta marrë shumë seriozisht këtë gjë. Dhe në pjesë autokritikës që un bëj Gerti, është kjo. Bëm një gabim gjatë pjesës së reformës në drejtësi. Gabimi ishte kur unë ne me të drejtë thamë që duhet t'ia heqim të gjithë kompetencat pushtetit ekzekutiv. Mirë bë. Çpun kishte ministri ke këshilli lart gjyqësor. Çpun kishte presidenti. Edhe për shkak të rrethanave të cilën ndodheshim. Unë isha në opozitë, sigurisht kisha bërë ato kërkesa. Por ama vendosëm që këtë pushtet, pra pjesën e strategjive, pjesën e atyre njerëzve që do të merreshin me zgjidhjen e problemeve, t'ia besonim një institucioni të pavarur, që do të ishte Këshilli i Lartë i Prokurorisë, Këshilli i Lartë Gjyqësor. Gabimi, kjo është shumë mirë. Gabimi që bëm ishte që për shkak të mosbesimit që kishim ne me palët, thamë që mënyra se si ti përzgjedhim neve këta njerëzit më të aftë që do të jenë qeveria e gjyqësorit, do të ishte shorti. Pra, antarët e Këshillit të Lartë Gjyqësor, qeveria e cila duhet ta shikonte qeveria e gjyqësorit, që duhet ta dëgjonte zërat kritik, që duhet të jepte llogari për në rast se kishte ndodhur një gabim, të mbante përgjegjësi për këtë situatë që është sot, këta njerëz duhet që të përzgjidheshin si nga njerëzit më të aftë dhe jo duke u bazuar tek pjesa e shortit. Ky është gabimi dhe kjo është autokritik, e kam thënë përpara, fatkeqësisht ka qenë edhe gabimi dhe im personal. Edhe unë kam nxitur një tillë për shkak të mungesës së lartë të konsensusit në artikulim. Sepse jam i bindur që Këshilli i Lartë Gjyqësor në Francë nuk zgjidhet kujt i bie bixha, kujt i bie shorti, nga deputetët. Jam i bindur që antarët e Këshillit në Itali nuk zgjidhen kështu. Por duhet të zgjidhen në atë mënyrë që t'i japin llogari, që kur mbaron mandati thonë, prit, kemi punuar shumë mirë, kemi bërë kaq gabime. T'lutem ti që vjen mbrapa, mos i bëj këto gabime. Dëgjoj zërat kritik. Duhet të jetë ajo qeveri e cila duhet të bëj, ajo qeveri gjyqësorit, që duhet të bëj planifikime, duhet të ketë zërin e gjyqtarëve dhe thot, kush do të jetë kryeministër, kush do të jetë qeveri, pse nuk bëni një gjykat apeli, pse nuk investoni për të bërë një gjykat apeli për 30 gjyqtar, për 40 gjyqtar, pse nuk e bëni këtë gjë? Këtë gjë publiku duhet ta dëgjojë dhe kjo do të jetë llogaridhënia tek publiku. Në rast se KLG-ja do ta kishte ngritur këtë shqetësim para një viti, para 2 vjetësh, para 3 vjetësh, unë besoj do ta falenderonim sot, do thonim po. E ka ngritur 5 herë këtë gjë publikisht, populli do thonte nuk ka faj KLG-ja, nuk ka faj qeveria gjyqësorit, se nuk ja ka miratuar qeveria. Prandaj jemi në këtë situatë për shkak thash të mos dëgjimit të zërat kritik. Çdo pushtet i cili nuk ka llogaridhënie, nuk është një pushtet i mirë. Pushteti, edhe pushteti nëse qeveria, ekzekutivi nuk jep llogari, sigurisht nuk është një qeverisje e mirë. Nëse parlamenti nuk jep llogari, nuk është një qeverisje e mirë. Nëse KLG-ja, KLP-ja nuk japin llogari, nuk është një qeverisje e mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit zotë Jalimi, zonja Llagami doni të shtoni me patjetër diçka. Po pak është kënaqësi të jemi në një forum të këtij kur zoti Jalimi apo zoti Derbishi pak kanë qenë pjesë e këtyre institucioneve në kohën e vet, në cilësitë e veta që kanë pasur. Dhe tani kuptohet do jenë pjesë edhe oponencës, dhe unë çu do jem dhe unë vitin tjetër, ndoshta do jem pjesë e oponencës. Po atë që unë besoj dhe sinqerisht me gjithë ju këtu, është që të jemi një oponencë konstruktive. Çdo gjë që zoti Halimi përmendi, një narrativ që e sipas tij e munguar te harta gjyqësore, jo vetëm që s'ka qenë e munguar, por ka qenë një narrativ që ne e kemi bër, ka qenë një për herë të parë në historinë e Republikës së Shqipërisë kemi një produkt harte gjyqësore që nuk është bërë nga politika. Është bërë nga gjyqtarët, sepse gjyqtarët kanë përgjegjësi të mbajnë
të hartojnë një produkt eficiencë. Nuk e ka as shoqëria civile, nuk e ka as avokatia, po e kanë gjyqtarët. Dhe sa për backlogun në fakt, bol të shohim pjesën e raporteve të SEPEZ-it, që besoj gjithë nga ju mund t'i lexoni indikatorët, dhe për herë të parë nga KLG-ja kemi të bëjmë me një indikator që dikur më përpara këtë indikator nuk i lexonim dot, sepse vjetari historik i Ministrisë Drejtësisë nuk ishte i tillë i asociuar me ato të SEPEZ-it. Aktualisht ne sot flasim dhe konkurrojmë me të gjithë vendet e Këshillit të Evropës, ku flasim dhe shohim pasqyrën se si hecën vendi jon krahas vendeve të tjera. Dhe indikatorët në që parashikon SEPEZ-i tregon që dhe vendet e tjera kanë backlog. Po patjetër që ne backlogun e kemi në situatën më problematike dhe unë e pranova këtë gjë në asnjë moment Këshilli Largjysor, ku përbërja është e tillë që shumica nga gjyqtarë pra kanë zërë gjyqtarët aty, nuk e ka mohuar këtë gjë. Diskutimin që kemi sot ne këtu është si do i adresojmë këto gjëra. Mua më vjen keq që të hym në diskutime se ta kishim bërë kështu apo ta kishim bërë ashtu, sepse forumet që i kemi pasur kanë qenë forume të hapura. Dhe ato mendime kundër tani i kemi dëgjuar edhe kemi reflektuar për ato. Por zgjidhjet që kemi vendosur dhe zgjidhjet dhe vendimet që kemi marrë kanë qenë vendime të cilat ishim të detyruar për shkak të situatës. Ishim të detyruar që të përmbledheshin të gjithë gjyqtarët në një godinë, që sot shumë shpejt është një godinë që është bërë në kohën tuaj zoti Alimi dhe sot përmban ka mundësi të mbajë deri në 32 gjyqtar, se kështu ka qenë dikur gjykata apelit. Dhe un po ju them që brenda muajve këtë godinë jo vetëm që do bëhet e re, jo vetëm që kemi shkuar përpara qeverisë para kuvendit dhe kemi kërkuar godinë e re që në vitin e parë ton. Dhe kemi artikuluar të gjithë nevoja, ndoshta ne nuk kemi luksit, kemi politikan. Po, dhe të flasim me narrativën politike. Po, sepse jemi institucione drejtësie. Dhe si institucione drejtësie ne flasim me vendimet tona. Dhe gjithë veprimtaria e Këshillit Largjysor, po shihni të gjithë progres raporteve duke filluar nga viti i parë i punës, është përgëzuar nga Komisioni Evropian. A ka problematike kjo reformë patjetër, që ka unë jam e para që e kanë pranuar që ka problematike. Unë jam e para në fakt që them që ato që e kanë hartuar këtë reformë ndoshta s'kan marr masat. Është faj një politike e cila ka filluar KLG-ja 2 vjet më vonë punën. Se po të kishte filluar KLG-ja që në 2017, si ju politikan kishit vepruar dhe kishit ngritur dorën, ndoshta nuk do kishim këtë kohë, sepse do kishim futur më shumë njerëz në sistem. Po tashmë ne nuk i hymë më këtyre diskutimeve. Sot retorika është çfarë mund të përmirësojmë. Dhe në këto gjëra që ju keni ngritur, pa diskutim që ka vend për përmirësime. Ka vend për përmirësime me gjetjet që ka dhënë projekti. Gjetjet e prioritizimit të çështjeve, që edhe ai zoti Dylgjeri që më vjen shumë turp që janë para jush këtu si fara gjithë qytetarëve shqiptar që nuk merrni shërbim nga kjo gjykatë. Dhe un jam unë para që të gjithë i orientoj për të marrë dhe kemi kryetaren e gjykatës këtu, e cila pse jo duhet të orientoj të gjithë trupën gjykuese që çështje siç janë marrëdhënie pune, siç janë sigurime shoqërore, siç janë çështje të thjeshta dhe me një sensitivitet të madh, të marrim masat dhe gjyqtarët të orientohen për të nxjerrë këto çështje. Dhe për këtë arsye Këshilli Largjysor përmerr me masa të caktuara, masa orientuese për gjyqtarët për ta bërë këtë gjë. Ne jemi këtu që të shohim si të ecim përpara. Nuk jemi këtu të themi që dikur në kohën time ishte kështu apo që ishte bërë gabim kjo dhe ta ç'bëjmë. Jo. Fryma e Këshillit Largjysor dhe institucioneve të reja drejtësisë, pavarësisht problematikave që kanë, reforma që ju keni miratuar, reforma që ju keni qenë pjesë. Ne na ura barra ti zbatojmë ato reforma me zërin e gjyqtarëve aty që s'është ndodhur ndonjëherë të kishte zër gjyqësori në hartimin e hartës gjyqësore. I kanë parë të gjithë dokumentacionet e mëparshme. Ishte një vendim politik sa herë që hapet dhe mbyllen një gjykatë. Nuk është vendim politik, por është një vendim i një trupe gjyqësore shumë profesioniste. E një trupe e cila sot po mban një barr shumë të madhe. Po mban një barr e cila krahas ngarkesës dhe krahas vettingut, po mundohet që t'i japi shërbim me burime të limituara. Këto janë burimet tona dhe ne po bëjmë maksimum. Jam shumë e hapur për çdo sugjerim konstruktiv, sikur se ka sjellë raporti i zotit Shella, sepse mendoj që me të vërtetë ato, jam e hapur të jem zëri për çdo çështje që ju individualisht keni në gjykatë dhe që shihni që ka padrejtësi përmes zotit Metani dhe të gjithë kolegëve të mirë. Por nuk jam këtu që të themi që kemi bërë gabime atyre dhe ju po bëni dhe s'po kërkoni se llogaridhënia është pjesë e procesit tonë. Japim llogari para kuvendit ku dikur nuk u jepte ndonjëherë llogari përpara kuvendit. Sot ne japim dhe i kërkojmë kuvendit bazuar mbi indikatorët e performancës që dikur nuk kishte. Ti nuk e dije çfarë indikatori performancë ishte dikur një gjykat. Sot në çdo gjykat i shohim çdo 3 muaj dhe shohim se si ajo gjykat evadon.
dhe me gjithë ngarkesën, gjukatat kanë punuar fort. Dhe me gjithë shkeljet e të drejtave të njeriu, gjukatat po punojnë edhe më fort. Nuk kam një gjyqtar në Republikën e Shqipërisë që nuk gjukan. Që nuk mban një ngarkesë duke filluar nga shkalla parë me 500 çështje. Apo në apel deri në 300-350 çështje. Kjo tregon që ne po punojmë. Çfarë duhet kemi mjete të tjera? Hajde të diskutojmë dhe jemi të hapur dhe jam e hapur në institucionin që unë drejtoj, për sa kohë do e drejtoj, ty më pres për çdo lloj problematike, sikur se kam i pritur dhe çdo qytetar për nevojat që ka pasur. Po ne nuk mund bëjmë dot retorika, të kthehemi dhe të shajmë njëri tjetrin në llogore. Ktu jemi konstruktiv. Sa për hartën gjyqësore, kjo është një çështje që nuk ishte çështje e avokatisë, është çështje e aksesit të publikut. Sa për aksesin e publikut, nuk kam një ankesë dhe nuk e di nëse inspektori është këtu. Që të më ke thënë që është kufizuar e drejta për të pasur një seancë në gjykat. Dhe aty do ndërhynim ne ku është. Kam një dhe për të gjithë godinat që keni me rak që po kesh përdoren dhe nuk përdoren për qëllime gjykatash. Përkundrazi, kemi krijuar mundësinë që në çdo gjykatë që është përfitur apo është suprimuar, kemi krijuar mundësinë që gjykata tashmë të kenë dy seksione dhomash, një dhomë penale në një godinë dhe një dhomë civile duke i krijuar kushtet dhe më të mira. Sot problematik është rreth i Tiranës dhe aty janë fokusuar dhe prioritetet e KLG-s për ta bërë gjykatën e rrethit Tiranë dhe gjykatën e apelit përgjithshëm në nivelin që ne dua. Do kërkoj kohë, patjetër do kërkoj kohë. Por, sikur se e deklarova që në fillim, kjo është në pjesën e rimarkëmbis. Unë besoj që vitin tjetër, dy vitet e ardhme, do jenë vitet shumë decizive për që ne do kalojmë nga situata problematike që kemi këtu. Tani, për shkak të një angazhimi, unë duhet të vazhdoj. Ju faleminderit.